Ky Stoltenbergu e bëri këtë deklaratë në kundër përgjigje të asaj deklaratë të para disa ditëve të Putinit që tha, a ne kemi 3-4 fishin e armëve bërthamore taktike më tepër se sa Perëndimi. Ne kemi sasinë e kokave bërthamore më tepër se sa gjithë Perëndimi i marrë së bashku. Pra, unë kam përshtypjen që Rusia, duke ndjerë dobësinë e saj, ose më mirë, duke ndjerë pamundësinë e saj për të realizuar pushtimin e Ukrainës, përpiqet të bëjë deterrencën, frenimin e Perëndimit, friksimi, pra pjesë e strategjisë së deterrencës, duke pasur arsenal bërthamor, pjesa e parë e strategjisë është friksimi i shteteve kundërshtare. Të njëjtën gjë po bën dhe NATO. Normal, e të dy e njëjta strategji bërthamore është, e njëjta. Dhe në fund fare nuk ka win-win. Po. Po ka humbës. Dhe unë nuk besoj që Putini të shkojë deri në atë shmenduri të tillë që përdor qoftë edhe një armë taktike bërthamore, sepse ka shumë qartë sistemin zinxhir që do ta pasoj pas këtij përdorimi. Por përpiqet që në radhë parë të bëj presion leadershipit perëndimor dhe nga ana tjetër të friksoj popullin, opinionin publik perëndimor. Sepse kuptohet sistemi i demokracive perëndimore, një nga elementet themelore për të marrë këto vendimet e mëdha është opinioni publik, pa mbështetjen e publik demokracisë perëndimore nuk mund të shkojnë shumë larg. E kundërta me Rusinë apo dhe me Kinën, që ato janë shtete diktatoriale dhe i marrin vendimet dhe nuk llogarisin se sa ushtarë do të uvriten në front.